Hetimet e Spakut për grabitjen e bazave të ushtrisë në Sarand për të ndërtuar një resort oligarku Tandulaku me para të pista janë drejt fundit. Bëhet fjalë për raportin e Elimianit në Sarand. Letrat i ka kopësitur Ulta Gjaçka kur ishte ministre e mbrojtjes, ku i përfshirë është edhe deputeti Bardhyl Kolçaku. Spaka sekuestruar pronën publike duke bllokuar kalimin në duart e Tandulakut, si dhe mori nën hetim Ulta Gjaçkën dhe grupin e saj. Sigurisht që pronën publike Tandulakut ja ka dhënë Rama, por Ulta Gjaçka është saktuar për të bërë letrat pasi burri i saj Artan Gaçi ka përlarë një tjetër pronë publike duke u shpallur investitor strategjik.